Marinaj, ka marrë për me bëjë propozimet për titullin qytetar Nderit. Po I bëjë një përshkrim të shkurtër të emrave që propozohen për këtë titull, më pas për emra që do miratohen, do të ke sigurisht motivacione të tjera, më të sakta dhe më të përpunuara. Por kjo është vetëm sa për prezentim për antarët të këshillit. Kryetari I Bashkisë Malësi e Madhe, zoti Tonir Marinaj, I propozon këshillit bashkiak për dhënien titullit qytetar nderi personalitetit të mëposhtëve. Hava Rukaj, infermiere, për përkushtimin e saj në shërbim të komunitetit të zonës dhe kudo ku ka punuar, ka treguar profesionalizëm, përkushtim dhe humanizëm. Sheko Haxhaj, postier pensionist, postier I shëmbullor ku çdo familje malësore I shërbeu dhe I shërben edhe sot edhe pse në pension, me devotshmëri, ndëshmëri, kulturë, profesionalizëm. Mohamed Hasmujaj, ushtarak, dëshmori atdheut, për kontributin e ti si ushtarak deri në krijimin e jetës në mbrojtje të idealeve të atdheut të betimit të ti si ushtarak. Angel Bukelaj, ishi përsekutuar politik në respekt të vojtjeve të ti dhe qëndresës së pashëmbët ndaj përsekutimit nga diktatura komuniste. Gjeto Turmalaj, publicist studius, për kontributin e ti në publicistik, ku me studime dhe shkrimet I dha njohje të revestoj malësi e madhe dhe me gjërë si brenda e mbar trojve tona, ashtu dhe në përbot, Ilmi Kurti, studius, një ishte I malë, për kontributin e ti në publicistik, ku me studime dhe shkrimi dhe njohje të reveston malësi e male, me gjërë si brenda dhe jashtë trojve tona. Da janë emrat e propozuara.